për herë të parë në Austri kam marrë në vitin 1992. Në prill të vitit 1992, para 20 e so bën tash, gati me 12 prill, po që 26 vjet. Si kanë qenë ditë të para? Gjithsesi fillim është i vështirë. Të gjithë kemi ardhur rrugën e parë kemi pas në për shtëpi të azylantave. Me vondi kur fillon puna, fillon biznisi, fillojnë me kohën jenë botë gjitha. Kur keni fillu që ta merrni veten, të filloni të punoni ka pak, edhe çka keni punu? Po në fillim kam punuar si punëtor krahu, si përgjithësi si çdo shqiptar që ka ardhur në Bergim. Kurse më vonë kemi filluar me biznesin si një kompani një punëtorshe, kam punuar vetë. Më pastaj ka ardhur vllai im, e kështu dal nga dal është rrit kompania edhe kemi bën një biznes tamam si kemi pas dëshirë dhe si duam që ta kemi. Bastrim Iftarajn nga Runiku i Drenicës se takuam në panajirën e parë të bizneseve shqiptare në Austri, i cili kohë më parë u mbajt në Vjenë e ku në mesin e 40 firmave shqiptare prezentoi veprimtarinë e firmës së tij IAT, e cila kryesisht merret me izolime kundër ujit. Ne bëjmë izolime kundër ujit, të banesave, të podrumeve. Mirë po jemi më shumë të specializuar në ndërtimet ulta, në për tunele, në për metro, e pastaj në për podrume ku janë mjetë të sostifikuara, si për shembull sallat e operimit, ose ku janë për shembull Albertina që kemi bërë në Vjenë, një podrum ku ruhen mbi 40 miliard dokumente, si dhe dokumente të lashta, arkivore. Mirë po merrem edhe me dyshime industriale, të parkingjet të automobileve, merrem me dyshime shtëpiake. Mirë po shumica e punës bëhet me në ndërtimin ose izolimeve nëntoksore. Bastriu firmën e menaxhon së bashku me vëllain e tij Esadin. Që të dy me punëve të mohuse kanë arritë të krijojnë një biznes prestigjioz në Austri. Në Austri kam ardhur në verën e vitit 1995, gati si të gjithë bashkëvendasit tonë në botën perëndimore si refugjat. Lëndruar jemi këtu në këtë qendrën e refugjatëve në Treskirchen. Letrat e punës i kam fituar, nëse nuk gaboj, dikur ka fundi i vitit 96. Punën e parë që e kam pas ishte poashtu kjo me çka merret edhe kompania jonë. Aty kam punuar prej 96 deri në vitin 2001. Diku në pranverën e vitit 2001 vendosëm me vëllain me Bastriun që ta fillojmë një kompani, po me atë aktivitetin me çka mirëshim në atë kompaninë austriake. Kemi filluar në pranverën e vitit 2001 vetëm ne dy, pa asnjë fuqi punëtore, me qëllimin që do të mund ta sigurojmë ekzistencën tonë, si dhe pak a shumë mbështetjen ekonomike të familjes të prindërve që i kishim në Kosovë dhe
tre vëllezërve të tjerë që gjenden ende atje. Adaptimi ishte me të vërtet shumë i vështirë. Ishte një rreth i ri, mjetet financiare na mungonin në çdo skaj, gjuhën nuk e dinim, mundësi të shkojmë në një kurs për mësimin e gjuhës nuk kishim, kështu që përpiqeshim ta mësonim gjuhën nga emisionet televizive, ndoshta nga pak edhe me kontaktin me austriak, me të cilët kishim ose në punë ose dikur në ndonjë klub në mbrëmje. Këtu ishin vështirësitë me të cilat, megjithëse edhe një vështirësi shumë e madhe ishte, harrova ta përmend, sigurimi i letrave të punës. Vendqëndrimin e kam siguruar në atë kompaninë austriake ku isha i punësuar si ndihmës i thjesht, për shkak që fuqia punëtore në atë kohë ka munguar në Austri. Ajo kompania e bëri lutjen për letrat e punës në entin për punë dhe për punësim, dhe ajo përgjigje për një kohë të shkurt është kthyer pozitive, dhe kështu në vjeshtën e vitit 1996 kam filluar punën legalisht. Pastriu kryesisht përkujdeset për të sjellur kontrata pune, ndërsa Esati e menaxhon kryerjen e punimeve në për kantiere. Po puna ime në përgjithësi është sigurimi i kontratave të punës, që të gjithë punëtorët të kenë rregullisht një punë. Konkurenca është e madhe, mirë po, pasi që ne jemi në treg gati 20 vite, atëherë ne tani është pak më lehtë, pasi që ne punojmë shumicën e punëve tona e bëjmë me prodhime të patenteve, dhe konkurrentët tanë nuk kanë mundësi që të vinë të këto prodhime, dhe atëherë e kemi pak më lehtë se sa konkurrentët tanë. Bastriu gjatë kësaj kohe ka arritur të krijojë një përvojë të mirë, është treguar edhe inovator duke patentuar disa produkte izoluese, të cilat janë më të avancuara deri më tani në lemin e izolimit të objekteve nga uji. Ai thotë se produktin e parë e ka zhvilluar qysh para 15 viteve. Gjithë se cili sipërmarrës ose gjithë se cili prodhues, dëshira e tij është që të arrijë sa më shumë klient. Nga dëshira e flakt për të arritur, për të ardhur të puna, për të ardhur të kontratat, për të mbërri më shumë klient, atëherë duhet filluar të bësh diçka të re, e cila u përgjigjet dëshirave dhe preokupimeve të klientëve tonë. Nëse e arrim atë, atëherë suksesi gjithsesi është do të vi, nuk ka si të mos vi. Si arrite? Po, si thashtë edhe më parë, gjatë bisedave me klientët tonë, ata më tregojnë çfarë nevojitet, çfarë dëshirojnë, pastaj vijnë në çaj kokën, ditën, natën, derisa të kemë zgjedhjen e dur, edhe pastaj po dhe prodhuesit tani janë të kënaqur, sepse edhe ata kanë një siguri të prodhimit, kanë siguri të kontratave, edhe atë shumë vjeçare. Ne kemi për shembull për Flexco 15, e punojmë këtë që gati 15 vjetë. Gjithë të prodhues, nëse në fabrikat e tyre ose në punishtet e tyre prodhojnë 50.000-60.000 metër fugënband, 2 fugënbande të ndryshme, atëherë edhe ata është edhe mirë edhe për ata. Gjithashtu për IAT-CAP, ato kemi të bëjmë me tre prodhime të ndryshme, të cilat kombinohen këtu në njësim tonë, edhe ato ne furnizohemi prej 3 fabrikave të ndryshme, nga Zvicra, nga Belgjika, se dhe nga Gjermania. Kjo është për shembull një produkt i kombinuar me këtë tubin këtu, ku mund të injektohet me
materiale të ndryshme, të cilat arrin ta përmirësojnë si në pikë të parë betonin, si dhe si funksion e kanë ndalimin e hyrjes të ujit në ndërtesat të ndryshme në të cilat ne punojmë. Dhe uji kalon edhe nëpërmes këtyre tubave, apo? Uji duhet ta kaloj këtë rrugë nëpër këtu lartësitë, edhe këtu kontakti i parë i ujit me këtë tubin, atëherë do të mbushet ky tubi këtu ku e ka këtë vrimën, do të mbushet me një poliuretan harc, i themi këtu në gjermanisht, më vjen keq në gjuhën shqipe nuk mund ta shpjegoj se si quhet. Edhe ky material të cilin ne e futim këtu brenda do të reagoj dhe do të shkumoj në kontakt me ujin, e kjo shkum do të shtangohet, do të mbush hapësirat të cilat gjenden në betonin ose në ndërtesën e kryer paraprakisht. Do të thotë këtu është një ky materiali. Këtu materiale ne i prodhohen për ne, për qëllimet tona, përgjithsisht në Gjermani, në Gjermaninë perëndimore, ku vinte ne si komponente të një nga një, mirë po më vonë do ta shohim ne edhe hallën e produksionit, ku ne i bashkangjesim këto produkte dhe si fund e kemi këtë produktin të cilin tani e përdorim në vendpunishte të ndryshme, respektivisht në rrethin ton në Vjenë. Ky është i mbrojtur në emrin ton. Ekzistojnë patentet të cilat janë të lajmëruara në Vjenë dhe ky patent duhet të zgjatet çdo 10 vite dhe është edhe kontrollohet a përdoret ky dikon në punishtet në Vjenë, dhe nëse ky produkt kopiohet ose përdoret, atëherë duhet menjëherë që kompania të informohet se është e ndaluar prodhimi dhe kopjimi si dhe përdorimi i këtij produkti pa licencën tonë. Këtu kemi të bëjmë me shirita izolues, të cilët vendosen në vendpunishte të ndryshme, në përpudrume me shumë, në për tunela, në për podrume e gjitha të ku ka nevoj. Këtu kemi të bëjmë me njërën prej patentave tona, e cili përbëhet nga 2 pjesë. Këtë kemi në prodhim që gati 15 vite. Kjo është kombinim i 2 rripave izolus, njëri i cili bëmehet dhe një normal, dhe i cili brenda ka edhe një hekur stabilizues që gjatë betonimit të mos shtrihet dhe të mos prishet. Një patent tjetër i yni është IATCAP. Këtu kemi të bëjmë me një prodhim final, i cili njipet kështu punëtorve, dhe me pas taj edhe kjo vendoset në beton. Të gjitha këto prodhime vinë si një njësi për i prodhimeve, për i prodhusve ndryshëm. Kjo vjen nga Zvicra, kjo vjen prodhohet këtu në Austri, ose edhe në Gjermani, kurse kjo vjen nga Belgjika. Goma izoluese vjen nga Belgjika. Pastrej tani jam në një depo, ku po shohim materialet të ndryshme, me siguri ju i keni të lënë në për sektore të ndryshme, po? Tani jemi në depon numër 3, këtu kemi 3 depo të ndryshme, kjo është depoja e materialeve injektuese, këtu është depoja e materialeve injektuese, të cilat përdoren si izolime kundër hyrjes së ujit në ndërtesa të ulta, të larta,
si dhe për stabilizimin e ndërtesave të ulta apo të larta. Mëstaj kemi të bëjmë me një sektor tjetër të punëve që bëjmë ne, e kjo është shtrimi i dyshemeve si izolime në për tavona të rrafshit, si dhe në për kulma të rrafshit, si dhe dysheme industriale. Këtu kemi të bëjmë me furnizimin ditor të vendpunishteve. Gjithë se cila vetur, apo gjithë se cila parti jone e punës, ka vendin e vetë, dhe ato janë të shkruar, gjithë se cila vetur e ka numrin e vetë në targa, dhe në bazë të numrave të targave edhe furnizohen çdo ditë. Bastriu, patentimet e tija kryesisht I ka zhvilluar në këtë objekt, por tani ajo është duke e rregulluar objektin e ri, ku do të vazhdon punën në hulumtime të reja. Në këtë objekt të ekspozuar me shumë elemente kombëtare, Bastriu thot se inspirimin për zbulime të reja do ta ketë më të madh. Këtu do t'jetë vendi I inspirimit tim për prodhime të ndryshme të cilat do të vijojnë në vazhdim. Patentimet të reja, prodhime të cilat do të jenë gjithmonë në inspirim I dëshirave të konsumatorëve tonë. Mirëmëngjes. Okej, shkojmë projektet e sotit me rend. Argjend, kjo është për ty, Fuhrgartenstraße, I ki 1.000 metra katror, kjo themi të ashtë quhet edhe Bentonitmatten. Plani është me I kry sot, deri ka ora 16-17, nëse ka në pyetje sa I përket detajeve të ndryshme, atër dëgjuhemi në telefon, mund është më thirr mu ose Bastriu. Nëse ka diçka të pakjartë, jena vazhdojmë që kesh aty e polirin tha për me bën farë arbeidsfugen. Duhet nesër një 14 metra shtrekmetal gjithësysh, edhe një 100 metra të më shërit izolus. Okej, atë kur shkojnë në kompjuterat e bëj planifikimin e këtij projekti. Okej. Gazment, kjo është për ty. Je në Leizerstraße, ishe atje para 3-4 vite, tash duhet vazhdosh me rruga pak ma lartë, mos harro të lajmërohesh në udhëheqje të punishtes, edhe ata të tregojnë në detaj nëse ka diçka tjetër, çka na nuk e kemi para në planin tonë. A jemi 4 kontrolla, 2 se para... Ju sot jeni vetëm 2, sepse nuk është nevoja që të shkojmë sigur herën e fundit me 4. Ato bëjsh atje do të më lejmë një se komun si njëse në shku prapë, po në është informatë himë dhe Okej. Ta presim ato deri të lajmërohet, nëse nuk lajmërohet, atëherë unë do ta kontrolloj ato aktivitetet. Në sukses I ka pëlqyer. Në telefon. Okej, shumë mirë. Nëse po diçka të ndryshme për pos. Po, gjithsesi. Okej. Bez, këtu janë projektet të cilat duhet sot gjithsesi të furnizohen me material nevojshëm. Nëse ka diçka që nuk mund të mrish për shkak të trafikut, pritet të jetë sot I dendur, atëherë dëgjojmë në telefon, nëse nuk mund të arrish të furnizosh të gjitha projektet, atëherë në telefon mund ta dërgojmë edhe në dikon. Vetë materialet që janë sot këtu, muna me furnizuar, nuk ka probleme, gjitha këto materiale posedojnë në depotet tona dhe unë jam dhënë sot këto me shpirt për të gjithë. Okej, atëherë vazhdojmë me kohën e mëngjesit edhe nisemi për së. Në mesin e 36 punëtorëve që kryesisht janë shqiptar, ka edhe vendor austriak.
pastaj kroat, bosnjak, slovak e të tjerë. Disa nga ta punojnë në administratë. Kompania jonë ka dikon 36 punëtor, për tyre 10 punëtor jemi në administratë. Këto është zyra e imi dhe vllajti në Sadit. Këto është administrata të cilët i kontrollojnë punëtorët se çfarë bëjnë, si bëjnë. Këto është një tjetër. Këto kemi një tjetër. Këtu përveç shqiptarëve ka dhe shumë Kemi austriak, kemi edhe të tjerë nacionalitetet të tjera, po. Ndërsa këtu kemi tamam administratën e pagesave, kontabilitetin. Ndërkaq këtu kemi sekretaren. Më pastaj këtu kemi edhe një kuzhinë të vogël për administratën. Josef Anton Hall dhe Sebastian Stich janë austriak, ndërsa me profesion janë inxhinier. Josefi thot se punon që 11 vite në firmën IAT, kryen punë të ndryshme inxhinierike prej llogaritjes së materialeve për nevojat e kryerjes së punimeve deri te mbikëqyrja në punishte. Ndërsa Sebastiani thot se kryesisht merret me skicimin e punëve që duhet të bëhen nëpër objekte të ndryshme. Ai thot se që 18 vite punon në firmën e vëllezërve Miftaraj dhe se është shumë i kënaqur me kushtet që ja ofron firma IAT. Ndërsa në zyrën tjetër punojnë edhe 2 inxhinier. Dario Zhiska me prejardhje është kroate, ndërsa Mirsad Gjinic është nga Bosna, që të dy e bëjnë pothuajse punën e njëjtë. Merren me përpilimin e ofertave si dhe me shitjen e materijaleve. Evo, ja se zovem Dario Žiška, rođen sam u Austriji, u firma IAT sam od 2009. godine. Dario Vishka thot se është i lindur në Austri. Në firmën IAT punon prej vitit 2009. Kryesisht merret me përpilimin e ofertave, por bën edhe kontrollimin e punimeve nëpër kantiere dhe shitjen e materijaleve e punë tjera. Ja sam Mirsa Đinić, dolazim iz Bosne. U Austriji sam od 92. U IAT radim već 6,5 godina, znači od 2011. godine, septembar. Ndërsa Mirsad Gjinic është nga Bosna, në Austri jeton prej vitit 1992, ndërsa në firmën IAT punon prej vitit 2011, kryesisht i bëj punët e njëjta sikurse edhe kolegu im. Merrem me përpilimin e ofertave, shitjen e materialit e kontrollimin e objekteve. Jam shumë i kënaqur me kushtet që na ofron firma IAT, thot Mirsadi. Edhe disa nga punëtorët shqiptar të operatives thonë se janë të kënaqur me punën dhe kushtet që ju ofron firma IAT e vëllezërve Miftaraj. Ata thonë se ndihen sikurse të jenë në firmën e tyre. Unë jam Argjend Goshi, nga komuna e Klinjes, fshati Sferk saksisht. Në Austri jam që një 12 vite. Te firma IAT punoj që 11 vite rregullisht, dhe me hapa ndërprej. Unë jam njëri për kryepunëtorëve të kësaj firmës. Me firmë jam i kënaqur shumë që 10 vjet, dhe me hapa që 11 vjet jam fiks në këtë firmë. Si me staf, dhe me hapa si me shefa, si me kolegë, kaloj mirë, mundu me kaloj mirë. Punën e kryjmë në mënyrë profesionale, dhe me thonë për këtë punë që ajim na caktun e kryjmë punën profesionale, unë saksisht e bëj shpërndarjen, dhe me thonë edhe qitjen e shiritav izolus në për bashkëtilat ndryshme, dhe në për punishtet ndryshme. Me rrugë, me krejtë sanet, si me staf, si me krejtim të kënaqur shumë, kaloj mirë në mes veti, qështu. Unë jam nga Zven Morina, jetoj që 16 vite në Austri. Në vitin 2007 kam filluar punoj në firmën IAT. Këto kemi 11 vite që punojmë së bashku. Punën që bëjmë na, unë përsaktësisht punoj me injekcione,
Nësë vërthej ato injekcione që ka të thëtë? Injekcione do të thëtë për shembull bëjmë ndalimin e ujit në për objekte të mëdha, në për tunele, në për pa morë parasysh po drume, garazha, ka plasëritje të murev, edhe ne i kemë ato makinat speciale, do me thonë i kemë e bëjmë qpurje në tyne, edhe e mbushim me material ku e ndërpren ujë, do me thonë, nuk ka gjasa që të hyj ujt në brana. Do me thonë, këtu, kur kam fillu, do me thonë, në Austriku e në ardha kam vështirë për gjithë, po ne kom gjetë vetën, si do mos në firmë shqiptarë nuk në citë punësh, edhe kur ki mirë kuptim me shefat. Shefat janë shumë e dytë, si Bastria, se sot janë njerë që në kuptojnë neve, dhe kuptojmë na dhe kemë marrëveshje shumë mirë me ta, për çdo sen. Pa morë parasysh çka na nevojitet për shembull neve se na kanë ndihmuar dhe në shumë raste për shembull kur kem pas nevojë për ndihmë, edhe jem të kënaqur me pagesë me të gjitha. Unë jam Beqerukulli, në Austri jam që 20 vite ma shumë pak. Firmën i ate kom filluar që 10 vite me punue, për ndryshe e kry punën e furnizusit, baj furnizimin në përpuniste për çdo ditë, qoj material marë, pranoj, dërgoj, edhe që të punë e kryna, të të thanë. Po dhe sa i knoqën me punën që e bënë? Unë jam i knoqën me punën që e baj, jam i knoqën me krejt punën të që kryet, jam me shefa, me firmë kaloj mirë, firma ka punëtor, dikun ka 40, 70 pak ma shumë përqend janë shqiptar, ka edhe të tjerë, të gjitha punë që kryen mirë me sukses dhe pa probleme. Shumica e punëtorëve këtu janë shqiptar, kemi mirë për nacionalitetet të tjera, goran të Kosovës, bosnjak të Bosnjës, slovak të Slovakisë, austriak e kështu me radhë. Abdullah Hoxhić është nga Bosna, thot se punon që 3 vite në firmen IAT. Është i kënaqur që është pjesë e kësaj firme. Faik Maloki, ja sam iz Dragaša. U ovu firmu radim već 10 godinu. Ndërsa Faik Maloki është nga Dragashi, thot se në firmen IAT punon që 10 vite. Jam shumë i kënaqur si me pronarët e firmes, ashtu edhe me kolektivin në përgjithësi. Edhe me rrog jam i kënaqur, thot Faik Maloki. Pas konsultimeve të nevojshme dhe kafes së mëngjesit, fillon shpërndarja e punëtorëve përmes këtij konvoji të automjeteve të firmes IAT, të cilët pas përfundimit të orarit të punës kthehen prapë në selinë e kompanisë së tyre. Edhe në vend punishte, punët shkojnë mirë, thot Bastriu. Ne i vizituam disa nga to. Tani kjo përpara neve është kjo ndërtesa me 170 njësi, që thamë si thamë me parë do të bëjmë izolimin e hidroizolimin e balkoneve. Sie haben Ihr Ziel erreicht. Unë që o mullë thashi, i nga fshati Boroj, komunës Skenderajt, jam që 7 vite këtu në këtë firmë. Me të vërtet është një firmë shumë e sinqertë. Punojmë të izolime, bojmë balkona si speshif një dritaret para fasadës. Këtu vjen një loj hokcugi, si e thëjmë ne, një loj izolimi këtu. Pas andej vjen fasada. Mas fasada vazhdojmë prap në fasadë izolojmë. Kena shumë lojnë, shumë loj. Quhem Ismail Raifi, vim nga Prishtina, jetoj në Austri këtu që 5 vite. Këtë firmën IAT 3 vite bojnë atash. Po. Po, jeni kënaqur? Përgjithësi po.
Jena krejt shqiptarë, 95% shqiptarë dhe dhe me thonë e folim gjuhën Shqipe këtu në punë, folim Shqip na i bën pak me hekat mërzin që kena për Kosovë. Për gjysim firmë jena të knoqën, shefat kem shqiptarë, na kuptojnë dhe me thonë për halë dhe për që kena diçka, kur kena nevojë na i ditë lirë, ose për diçka në Kosovë me shku na i sen, kështu që këta na kuptojnë se kena traditat e njëjta, senat, kështu që kena ma letë, mu mirë vesh me shefa. Unë ndam nga vëllezërit miftaraj dhe punëtorët e firmës IAT me përshtypjet më të mira për punën, respektin dhe imazhin e mirë që kanë krijuar ata jo vetëm për firmën e tyre, por edhe për shqiptarët në përgjithësi.